Do t'je kanalit të ureve të larta vion të mbetet një problem pas zidhje për banorët e periferis në Durës. Një ndotje mjedisore që ka si piknisje këtë kanal, por që përhapët më tej në të gjithë qytetin. Vetë banorët e lagjes numër 15, pranin e mbetjeve, jo vetëm në këtë kanal, por në të gjithë zonën, e lidin me dy faktorë. Së pari, pa përgjithshmërinë për të hedhur mbeturinat kudo dhe jo në vend depozitime të përcaktuara, dhe së dyti, mungesën e mirëmbajtjes së tij ose me fjalë të thjeshta, mos pastrimin. Kjo është mund të qenë rrugës. A çit mong kshu? Jo, ka ja 2 vjet e sa kja bo kshu, se s'ka qenë përpara, përpara vinshin, mshishin, mershin, ikshin. Po ka 3 vjet po bëhen besa. A di si bëhet këtu? Nuk shifet atje deri ne. Nuk bëhet me kalu, jo mo me pa me si. Po pse bëhet kështu? Pse bëhet, ja para si hedhen. Në vetë se me hedhen kazan, i hedhen aty poshtë. Hedhen një hedhë tjetër, hedhë tjetër, hedhë tjetër, të bëhet mullar. Edhe me nërë në qësë të fmive të tonë aty hu hedhen. Pra është problem për fmijët? Vëllaj, për fmijët dhe për nesë. Edhe ne, një kjo ajer që qohet, gjithë ne në hinë grafën më shkrinë, jo mo në gojë, për më shkrinë në shkanë. Jo fmijë që shkojnë për ditë në shkollë, shkojnë e vinë. Një këtu, asë deri aty shkojnë. Jo, duhet të mbulohet. Një minutë e më parë duhet të mbulohet. Krijon probleme për banorët e zonës? Krijon probleme të mëdha bile. Për shembull? Ndo të ambientin, për frymëmarrjen, bllokim frymëmarrjen. A mund të luajnë fëmijët në këtë zonë? Jo, nuk luajnë. Ikë lart fëmia për të lojtur. Nuk luajnë dot këtu. Ndërkohë kjo gjendje vazhdon gjatë, ka kohë që është këtu? Ka kohë që kur kemi qenë ne këtu. Sa kohë keni qenë? Unë ka 4 vit këtu. Do të thotë në të njëjtën gjendje. Në të njëjtën. Një vetër e rrezikshme për përhapjen e infeksioneve, jo vetëm në këtë lagje të qytetit. Sipas banorëve, zgjidhja do të ishte mbulimi i këtij kanali, por deri tani kjo nuk ka ndodhur, duke vënë në rrezik çdo ditë shëndetin dhe jetën e fëmijëve, por edhe çdo banorit të qytetit bregdetar.